SBA kërkon ngritjen e SPAK, do të hetojë dosjet e zyrtarëve të lartë. Prokurorët do të kenë mbrojtje të posaçme, gati komandimi i 2 anëtarëve. Parlamenti Evropian kritika Macron, miraton rezolut të re për hapjen e negociatave. Refuzimi do të sjellë destabilitet në Ballkan dhe ulje të ndikimit të Europës. KLSH-n alarm për kostot e koncesioneve, fatura në një vit do të shkojë në 23 miliard lekë për gjysmimi i rritjes ekonomike, sjell grop të madhe në buxhet. Familjarët që do të përdorin qese plastike do të gjobiten deri në 100.000 lekë, zbulohet ligji i ri që do të ndërpritet prodhimi dhe importimi. Vučić ngre dyshime për arritjen e marrëveshjes me Prishtinën, mini Schengeni ballkanik, reagim ndaj refuzimit të hapjes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Të nderuar televizionistë, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në radio televizionin Ora. Një ditë pas debateve në KLP, Shtetet e Bashkuara të Amerikës deklaruan se do të ofrojnë mbrojtje për prokurorët e SPAK me qëllim që ata të jenë të pandikueshëm nga çdo lloj presioni. Zëvendës ndihmës sekretari i shtetit zhvilloi një takim me kryetarin e KLP-s Ibrahimi duke nxitur formimin e SPAK. Kreu i Këshillit të Prokurorisë po shqyrton edhe mundësinë e formimit të SPAK me 8 prokuror të emëruar, ndërkohë që 2 të tjerë do të jenë të komanduar. Mbledhja e radhës e KLP-s pritet të zhvillohet ditën e premte. Ndihmës sekretari i Shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jorgen Andrews, është takuar me kryetarin e KLP-s në Tiranë, Gent Ibrahimi, ku ka nxitur përshpejtimin e procedurave për forcimin e prokurorisë së posaçme SPAK. SBA duket se do të ofrojë mbrojtje për prokurorët e kësaj njësie, me qëllim që ata të jenë të pandikuar nga çdo lloj presioni. KLP njoftoi si Jorgen Andrews, i caktuar në Byron Ndërkombëtare të Narkotikëve dhe çështjeve të zbatimit të ligjit mbikëqyrë programet të kësaj byroje në Europë, Azi, duke përfshirë dhe Afganistanin dhe Pakistanin. Në takim ishte e pranishme dhe Leila Moses Onëshe nga arkora me punë e SBA-s në Shqipëri, si dhe 2 përfaqësues të OPDAT, Julie Craven dhe Michel Lakomi. Gjatë takimit Ibrahimi theksoi se në 10 muaj KLP-ja ka ngritur infrastrukturën ligjore solide për ngritjen e SPAK. Këshilli është në hapat e fundit për 2 procese të rëndësishme, zgjedhja e prokurorit të përgjithshëm dhe ngritja e SPAK. Po shikojmë hapësirat ligjore për ngritjen e SPAK me 8 prokuror tashmë të kaluar në vetting dhe 2 prokuror të komanduar nga lista e kandidatëve të kualifikuar për SPAK, të cilët kanë kaluar vettingun me vendim të formës së prerë. Nga ana tjetër, zëvendës ndihmës sekretari i Shtetit të Shtetit të Bashkuara të Amerikës ka siguruar se SBA do të vazhdojë të mbështetë zbatimin e reformës së drejtësisë në Shqipëri. Jemi të ndërgjegjshëm për presionin me të cilin përballet KLP-ja dhe jemi të vendosur t'ju ofrojmë mbështetjen tonë për mbrojtjen e prokurorëve të SPAK-ut. Keni ngritur një bazë ligjore të fortë për institucionet e reja të drejtësisë, e aftë të mbajë larg korrupsionin dhe presionin e politikës mbi këto struktura. Duhet ndryshuar mentaliteti për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar në vend, sepse tani do të keni instrumentet e duhura. Të hënën KLP-ja dështoi të vazhdojë procedurën e formimit të SPAK pas kërkesës së antarit Besnik Cani për shtyrjen e mbledhjes. Ndërkohë, zëvendësi ambasadori amerikan në Tiranë Daniel Koski apeloi për më shumë përkushtime ndaj forcimit të demokracisë në institucione. 14 zyrtarë shqiptar të dyshuar për raste korrupsioni do të hyjnë në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke u shpallur persona non grata. Ambasada amerikane në Tiranë sqaroi përmes një videoje se zyrtarët e përfshirë në raste të korrupsionit madhor bashkë me familjarët e tyre nuk do të marrin kur vizë për në Amerikë. Në shkurt të këtij viti, ambasada njoftoi se 170 zyrtarëve shqiptar u ishin anuluar vizat për shkak të implikimit në korrupsion, ndërsa shumica prej tyre ishin gjyqtarë dhe prokurorë. Ambasada amerikane në Tiranë ka njoftuar se lista e zyrtarëve shqiptar të shpallur non grata në SBA do të shtohet me 14 emra të tjerë. Në një postim në Facebook, selia diplomatike bën me dije se korrupsioni madhor i zyrtarëve të lartë do të jetë në fokus të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Sipas njoftimit, emrat e rinj janë subjekti nenit 7031C, që kanë fokus zyrtarët e përfshirë në korrupsion madhor. Qeveria e Shteteve të Bashkuara është e përkushtuar në luftën kundër korrupsionit dhe respektimin e sundimit të ligjit në mbar botën. Lufta kundër korrupsionit është prioriteti i punës së ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë. Këtë javë ne do të shpjegojmë përcaktimet publike për korrupsion madhor sipas nenit 7031C të legjislacionit të Shteteve të Bashkuara. Kur Shtetet e Bashkuara mësojnë se një zyrtar qeveritar i huaj është përfshirë në korrupsion madhor, sekretari i shtetit ka autoritetin të shpallë individët dhe anëtarët e familjes së tij apo saj të afërt, si të skualifikuar përgjithmonë për të hyrë në Shtetet e Bashkuara.
Matesja rohet se neni 731 C ka në fokus zyrtarët e përfshirë në korrupsion madhor, përfitime të tjera në këmbim të favoreve për shkak të postit, përvetësim të fondeve publike, ndërhyrje në procese gjyqësore zgjedhore apo procese të tjera publike. Deri më tani janë bërë të ditur vetëm 3 emra konkret. Ish prokurorit të përgjithshëm Adriatik Llalla, deputetit Tom Doshi, ish kryetarit të bashkisë Durrës Vangjush Dako dhe bashkëshorteve dhe fëmijëve të tyre. Në shkurt të këtij viti, Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka bërë me dije se janë 170 zyrtarë shqiptar që preken nga kjo masë, ku pjesa më e madhe e tyre janë gjyqtarë dhe prokuror, të cilët janë konstatuar me probleme gjatë vetingut. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka shpallur vakancën për një vend antari në gjykatën kushtetuese pas mbarimit të mandatit të antarit Besnik Imeraj. Në njoftimin e bërë publik nga zyra e kreut të shtetit, theksohet se presidenti i ka përcjell këshillit e emrimeve në drejtësi emrat e kandidatëve Det Kazneci, Envi Incka, Prel Martini, Shaqira Sanaj, Vasil Bendo dhe Vjosa Bodomujo, të cilët kanë shprehur interes për garën në fjalë. Sipas procedurës do të jetë ketë që do të bëjë vlerësimin e kandidatëve për një vend bosh në kushtetuese dhe nëse ata do të plotësojnë kriteret, do të bëjë pikëzimin e tyre për ta përcjellë më pas propozimin për emërimin e antarit të ri. Bashkimi Evropian ka rikthyer edhe një herë vëmendjen nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut për çështjen e negociatave. Të njëjtën do të votohet një mocion në mbështetje të çeljes së bisedimeve, ndërsa në debatet e nisura këtë të martë nuk munguan as akuzat ndaj presidentit francez Emmanuel Macron. Parlamenti Evropian do të diskutojë të mërkurën dhe do të votojë të njëjtën një rezolut për zgjerim që lidhet drejt për drejt me rastet e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Lajmi është bërë i ditur në faqen zyrtare të PS, një institucion i cili është në shumicë në favor të dy vendeve. Gjithsesi, mbetet të shihet se çfarë propozimesh do të ketë rezoluta, në kushtet kur vendimi i fundit i Këshillit të Bashkimit Evropian u prit me zhgënjim nga ana e qytetarëve dhe politikës. Në fjalën e tij, presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk deklaroi se shumica e vendeve anëtare ishin pro çeljes së bisedimeve dhe se vendimi i kundërt që u mor në qasjen e tij ishte një gabim. Ndërkaq, në të njëjtën linjë ishte dhe qëndroi edhe presidenti i Komisionit Jean-Claude Juncker. De la décision ou de la non-décision du Conseil européen. La Macédoine du Nord et l'Albanie. Më duhet të them se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut e meritonin hapjen e negociatave. Mos hapja e tyre ishte një gabim i madh nga ana e BE-s. Ne nuk krijojmë një përshtypje të mirë kur u japim vendeve një detyrë. U themi se po përmbushën këto objektiva, negociatat do të hapen, e më pas japim një verdikt negativ. Ballkani Perëndimor është një interes strategjik i BE-s dhe një rajon me potencial. Të dy zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian u shprehen se shpresojnë që gjërat të ndryshojnë deri përpara samitit të ardhshëm të liderave të Unionit që do të mbahet në muajin maj në Zagreb. Mes paqartësisë mbi atë që po ndodh realisht, duket se ky është afati i ardhshëm i cili do të mbajë në ankth dy vendet tona, por edhe këtë radhë duket se do të jetë e vështirë për një përgjigje pozitive. Presidenti serb Aleksandar Vučić është e marrëveshjen për mini Schengenin ballkanik të firmosur këtë muaj si një reagim ndaj dyshimeve të Bashkimit Evropian për zgjerimin. Ai mbetet dyshues edhe për një akord me Prishtinën, teksa rithekson se Serbia nuk do ta njohë Kosovën, ndërsa komenton edhe çmimin për Nobelistin Handke të anatemuar për pikpamjet e tij pro-serbe. Mini Schengeni ballkanik dhe Unioni doganor që Shqipëria, Maqedonia Veriore dhe Serbia firmosen më 10 tetor mund të kthehet në realitet brenda vitit 2022. Në një intervistë me vienezen Der Standard, presidenti serb Aleksandar Vučić tha të martën se vendet e rajonit duhet të kujdesen për veten përderisa Bashkimi Evropian po i vonon perspektivën e integrimit. Tani nuk flitet më për shtete europiane që janë të lodhura me procesin e zgjerimit, por në të ardhmen e afërt kërkohet të shmanget çdo antarësim i ri. Ndaj duhet të kujdesemi për veten dhe të fokusohemi te 4 lirit kryesore, që janë liria e lëvizjes, e kapitalit, e njerëzve dhe shërbimeve. Vučić foli edhe për vazhdimin e dialogut me Kosovën tani që vendi mund të ketë Albin Kurtin për kryeministër. Ne përjashtojmë thuajse plotësisht mundësinë e njohjes së shtetit të Kosovës brenda kufive aktual. Por amerikanët na thonë se Bashkimi Evropian do na kërkojë këtë gjë. Nëse Kosova siguron gjithçka, njohjen, territoret, njerëzit tanë, po ne çfarë fitojmë? Antarësimin e BE pas 10 viteve, siç u premtua Maqedonisë së Veriut se do i hapeshin negociatat për antarësim? Kryeshtetari 49 vjeçari i Serbisë komentoi edhe polemikat e çmimit Nobel për autorin austriak Peter Handke, i akuzuar si filoserb dhe përkrahës i gjenocideve në Kosovë dhe Bosnjë-Hercegovinë. E kam uruar dhe kam dëshirë të lexoj librat e tij për Serbinë para se të na vizitojë së shpejti. Nuk dua ta gjykoj, por ka të drejtë kur thotë se ne serbët kemi humbur më shumë jetë njerëzish nga bombardimet.
shkatëruan vendin dhe humbëm 30 vite ekonomi duke pasur tani të njëjtin prodhim kombëtar si në vitet 90. Sipas Vučić, Handke ka treguar se si duhet të sillet një intelektual i vërtet që i qëndron pozicionit të vet pavarësisht parëgjykimeve dhe cënimit moralit. Jo vetëm Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, por edhe kontrolli i lartë i shtetit ka dhënë alarmin për rrezikun që buxheti i shtetit i vjen nga kontratat partneritet publik-privat. Në raportin më të fundit thuhet se fatura për 2019 shkon në mbi 12 miliard lek dhe deri në 2024 fatura e detyrimit do të arrijë në 23 miliard dollar. Po kështu kësaj fature i shtohet edhe koncesioni i fundit për kepin e Rodonit. Kontrolli i lartë i shtetit ka ngritur alarmin për pasojat që mund t'i vinë buxhetit të shtetit nga kontratat e partneritetit publik-privat. Në raportin më të fundit thuhet se detyrimet ndaj kompanive që kanë fituar kontrata për vitin 2019 arrin në 12.6 miliard lek, ndërsa deri në vitin 2024 fatura do të rritet gradualisht deri në 22.7 miliard. Këto detyrime përfshin 15 marrëveshje. Mëtej në vitin 2032 shuma që shteti shqiptar do të duhet paguaj zbret në 10.6 miliard lek. Por ndërsa situata konsiderohet e rrezikshme, qeveria ka vazhduar me miratimin e një tjetër koncesioni. Një ditë më parë, në buletinin zyrtar u publikua fituesi i ndërtimit portit i jahteve në zonën e kepit Rodonit, një nga bukuritë e ralla e të paprekura deri më tani të Shqipërisë. Vlera e investimit vetëm për këtë projekt arrin në 883 milion lek PATVSH, me një kozgjatje 35 vjeçare. Për KLSH-n, shqetësuese është edhe skema që parashikohet prej qeverisë për shlyerjen e koncesioneve. Sipas KLSH-s, si rregull pagesat nuk duhet të tejkalojnë kufirin prej 5% të të ardhurave tatimore faktike të vitit paraardhës buxhetor. Nga KLSH vlerësohet i domosdoshëm respektimi i këtij kufiri për të gjithë kozgjatjen e kontratave koncesionare, por edhe për vitet në vazhdim, por duke parë edhe uljen e rritjes ekonomike, mbetet shqetësim për situatën që do të krijojnë këto detyrime. Ndaj KLSH kërkon vëmendje maksimale mbi normën e rritjes së të ardhurave për efekt të respektimit kufirit prej 5% gjatë zbatimit kontratave. Një tjetër shqetësim është edhe ndikimi i projekteve të partneritetit publik-privat në borxhin publik, i cili sipas KLSH-s ndikohet nga kontratat koncesionare. Ndërkohë Partia Demokratike e cilëson vendim korruptiv dhënien me koncesion të kepit të Rodonit duke e cilësuar një praktikë abuzive. Drejtori i kabinetit Dorian Teliti bëri përgjegjës drejt për drejt Ramën dhe ministren Balluku për këtë aferë korruptive dhe klienteliste. Sipas demokratëve, kapja e shtetit nga krimi dhe oligarkët është arsyeja kryesore që Shqipëria është jashtë Bashkimit Evropian. Partia Demokratike e cilësoi dhënien me koncesion të kepit të Rodonit si një vendim korruptiv dhe klientelist të qeverisë Rama. Sekretari për çështjet ekonomike Dorian Teliti tha se kapja e shtetit nga krimi dhe oligarkët është arsyeja kryesore që Shqipëria është jashtë Bashkimit Evropian. Kepin e Rodonit ja dha për 35 vjet Orland Ziut, i njohur nga mediat si trafikant ndërkombëtar droge, prej vitesh i lidhur ngushtë me pushtetin e Edi Ramës. Gjithashtu para pak kohësh, Erion Velia i dha atij koncesionin e terminalit jugor të transportit Tiranës. Kapja e shtetit nga krimi dhe oligarkët është arsyeja kryesore që Shqipëria është jashtë Bashkimit Evropian. Sipas Partisë Demokratike, për këtë koncesion nuk pati garë reale, duke eliminuar kështu konkurrencën dhe duke i shndëruar vendimet e Edi Ramës dhe Belinda Ballukut në vendime klienteliste. Partia Demokratike zotohet se do t'u kthejë njerëzve qeverisjen nëpërmjet të zgjedhjeve të lira e të ndershme. Gjykata e Shkodrës liroi 3 sportistë të vllaznisë të arrestuar në kuadër të operacionit Oaz si pjesë e grupit kriminal Bajri. Armir Grimaj, Nelson Hysa dhe Fabiola Rexhepi akuzoheshin për shitblerje ndeshjeje, por prokuroria dështoi të provojë akuzat ndaj dhe kërkoi pushim të çështjes. 3 sportistët e vllaznisë arrestuar si pjesë e grupit kriminal Bajri në Shkodër janë liruar nga burgu. Gjykata e faktit në Shkodër ka shpallur të pafajshëm dhe e ka lënë të liri portierin e vllaznisë dhe trajnerin e kombëtares së femrave Armir Grimaj, boksierin Nelson Hysa, si dhe portierin e Terbunit Fabiola Rexhepi. Seanca gjyqësore u zhvillua me dyert të mbyllura dhe u kryesua nga gjyqtari Tonin Stërkaj dhe prokurore Edlira Cufi. 3 sportistët u arrestuan vitin e kaluar në kuadër të operacionit policor të koduar Oaz që sipas policisë goditi grupin kriminal Bajri me veprimtari në Shqipëri e disa vende të Bashkimit Evropian. Ndaj sportistëve
U ngrit akuza e përfshirjes në trukim të rezultateve të ndeshjeve sportive, por pas hetimeve prokuroria nuk arriti t'i provojë pretendimet. Në seancën e së martës, prokuroria Edlira Cufi ka kërkuar pushimin e çështjes dhe lirimin e të pandehurve. Dosja fillimisht u gjykua nga krimet e rënda që në muajin gusht vendosën t'i ndajnë 3 sportistët nga pjesa tjetër e grupit dhe ja kaluan për kompetencë gjykatës së Shkodrës. Grima është një nga portierët më me emër në futbollin shqiptar. Ai ka qenë portieri i ekipit të futbollit të Vllaznisë në vitet 1998 deri në vitin 2001, kohë kur ky ekip është shpallur kampion. Nelson Hysa, 35 vjeç, ka qenë kampion boksi me Vllaznin, ndërsa Fabio Lorexhepi, portieri i ekipit të Vllaznisë. Mjalko Gdhima, biznesmeni që sulmoi turistët spanjoll në lokalin e tij në Porto Palermo, ka dështuar edhe një herë të dalë nga qelia. Gjykata e apelit në Vlorë ka refuzuar për herë të dytë kërkesën për një masë më të lehtë sigurie, edhe pse ai pretendon se sëmundjet i rrezikojnë jetën dhe ofroi 800.000 lekë si garanci. Veç raporteve mjekësore, avokati i Kogdhimës ka theksuar në gjykatë se klienti i tij nuk ka asnjë rrezikshmëri shoqërore, pasi edhe lokali ku nisi gjithçka tashmë është shembur nga IKMT. Qytetarët që do të përdorin qese plastike do të përballen me gjoba. Për këtë qëllim, Ministria e Mjedisit ka propozuar ndryshime në ligj, ku penaliteti shkon deri në 100.000 lekë, ndërsa gjoba do të vendosen edhe ndaj bizneseve që prodhojnë, importojnë apo tregtojnë qese. Në Shqipëri çdo ditë përdoren mbi 2 milion qese plastike, që përfundojnë në rëndom të hedhura në rrugë apo edhe anë lumejve. Këto qese do të mund të përdoren deri në datën 1 qershor të vitit 2020. Pas kësaj date, subjektet që i prodhojnë, i tregëtojnë apo i përdorin do të përballen me penalitete. Gjoba për bizneset varion nga 1 milion deri në 1.5 milion lek, por për herë të parë, masa do të merren edhe ndaj qytetarëve që do t'i përdorin. Kemi futur për herë të parë një koncept të ri gjobash, që janë gjobat për personat të cilët përdorin qese plastike në territorin e Shqipërisë. Këto gjoba variojnë nga vlera 300.000 lek ose 30.000 lek deri në 100.000 lek të rinj. Projekti ligji që është ende në fazën e konsultimit publik parashikon ndalimin e të gjitha qeseve plastike deri në qershor të vitit të ardhshëm. Përjashtim, thotë zëvendës Ministria e Mjedisit dhe Turizmit, do të ketë vetëm kur përdoren për shërbimet higjieno-sanitare. Jemi duke ndaluar të gjitha qeset plastike mbajtëse me vesh. Jemi duke lejuar, dhe kjo sanksionohet në ligj, vetëm qeset plastike mbajtëse higjieno-sanitare, të cilat janë qeset plastike mbajtëse apo transportuese, që cilat shërbejnë për grumbullimin, paketimin dhe ose transportimin e mbetjeve. Ornela Çuçi shpjegon se kjo nismë, që së shpejti pritet të konkretizohet në ligj, vjen për shkak të problemeve që shkaktohen në mjedis. Problem i jashtëzakonshëm vizual, shumë qytete mbyten me shiun e parë dhe arsyeja kryesore e kësaj mbytjeje është bllokimi i depuratorëve të shesheve ose të rrugëve për shkak të qeseve të holla plastike. Pas qeseve, Ministria e Mjedisit synon të ndalojë edhe produktet plastike një përdorimshe.